Ja, I shikoni si kaloj për Giro d'Italia, duhet kalosh poshtë urës, sepse ata që kanë organizuar aktivitetin, as kanë menduar fare për qytetarët se kur të kalojnë, kanë bllokuar gjitha. Ja, dhe njerëzit kalojnë poshtë urës, kur dhera është e tmerrshme. 7 milion euro në ka kushtuar dita e sotme nga një tek e kryeministrit Rama, e që na shtoi më shumë stresin dhe na shoqëron çdo ditë në Tiranë, që po bëhet çdo ditë më e pabanueshme nga betoni, mungesa e parkimit, trafiku I çmendur, e të mos flasim për erën e keqe të rrugëve, që nuk pastrojnë kurrë përveç se nga shiu e pislëkun që lëshon lana. E pra sot, me taksat tona u pagua një tjetër çmenduri që na shtoi vuajtjet. Pothuajse çdo orë e kaluar në kryeqytet ka shpërthyer në kolona të gjata trafiku, ndërsa jo vetëm automjetet, por dhe këmbësorët janë detyruar të përballen me kufizime drastike në lëvizjen e tyre. Ndërsa Giro Italia ka bllokuar Tiranën në dëngjim qarkullimi dhe pa të për shkak të kasaphamës dërtuese të delirit të një njeriu të vetëm në pushtet absolut prej 12 vitesh. Shtypi francez është gdhyer I arshpër kundra Edi Ramës një ditë para zgjedhjeve të përgjithshme të 11 majit. Shqipëria Edi Ramës është e kapur nga mafian, qëndruar në makinet e pastrimit të parave të drogës, vendi I zbrazur ku jetohet me frikë, nënshtruar kullave dhe financimeve të dyshimtas kur nuk dihen se kush do të banojë. Me mbi 185.000 të punësuar në sektorin publik, të frikësuar mos humbasin vendin e punës nëse nuk votojnë partinë punëdhënëse. Lire Batjo, gazeta e njohur franceze në kryetitullin cilëson: Zgjedhjet legjislative në Shqipëri, fushata pro-evropiane një kryeministri gjithnjë dhe më autoritar. Caisse Française, gazeta më e madhe fasadës perëndimore atlantike franceze shkruan: Shqipëri, Rama I palëkundur pavarësisht skandaleve. Ndërsa një gazetar I njohur francez përforcon artikulli me idenë se pavarësisht skandaleve të mëdha për korrupsion dhe dyshimeve për financim të dyshim të projekteve të mëdha, në kontestim me trafikun e drogës, Edi Rama ende ndihet favorit. Aeroporti I Florës konsiderohet inaugurim elektoral I një projekti ende të papërfunduar, I rrezikshëm dhe I panevojshëm. E kështu e merr përkrajin e Italisë duke ngritur qendra pritsen për emigrantët që nuk I do as Europa. Shqipërisi shkatërrohet bregdete në natyrë për projekte të dyshimta. Sa u pagua Giro Italia? 7 milion euro nga xhepat e shqiptarëve.